Kosova nga nesër përballet me dy orë reduktime të energjisë elektrike, njoftojnë nga KEPSI. Kompania në të cilën është aksionar publicisti Veton Suroi, dyshohet se e dha rushvet të majmë për ndërtimin e vilave në Brezovicë. Ska virus të variantit Omikron në Kosovë, dani rezultatit e analizeve të dërguara nga IKP Shëbëja në Gjermani. Filmi Zgjoj ka hyrë në listën e ngushtë të garës për çmimin Oscar. Film bërësit kosovar me shprej se do të fitoj të çmim ky film. Të ndëror shikues, mirë mbrëma. Për 24 orë të ardhshme, Kosova do të përballet me reduktime 2 orëshe të energjisë elektrike. Pas 24 orëve, do të veprohet sipas rekomendimeve të Kostit. Këtë situatë qytetarët e shohin të vështirë në këto ditë të ftohta dimri. 24 orët e ardhshme Kosova do të përballet me reduktime të energjisë elektrike sipas njoftimit zyrtar të KEDC-it. Gjatë ditëve të fundit, sistemi elektroenergjetik i vendit është mbi ngarkuar, të njëjtën kohë duke u ballafaquar me krizën më të rëndë elektroenergjetike botërore. Operatori i tregut Kost, duke u bazuar në ligjet në fuqi, ka udhëzuar që të fillohet me kufizime të energjisë elektrike. Këto kufizime do të jenë rreth 2 orë dhe do t'i prekin të gjithë konsumatorët në kohë të ndryshme, përveç atyre emergjente, thuhet në njoftim. Kjo nuk po u pëlqen qytetarve, të cilët thonë se do të jetë shumë e vështirë në temperatura të ftohta, sidomos për ata që të vetmen mundësi për ngrohje e kanë energjinë elektrike. Por nuk është një gjë e mirë se qytetarët në varen më shumë pej nxemjen me rrymë kanë, është problematike. Çka do të bëjmë? Është një kohë shumë e vështirë kur njerëzit kanë menduar se kemi rrymë, është 23 vjet pas lufte. Qeveria besoj do të më interesuar për popullat vetën, janë njerëz të varfur, shumica. Në për qytete, banesat i kanë kryesisht me nxemje, nuk kanë aso gjakët që kanë pas me bile me përdorë në i dru, a diqka. Ashtë ka gjarë në këtë farku. Në metra vitës nuk po gëzojnë mu nale, plus për ja paguajmë. Qeveria e neve në nalin edhe duhet me apaguhe. E tanë mu nale rima, duhet mu mlu me argona me qebe. Se s'ka mo, kaftorët i kena hup. Pre Shqipo, se s'ka asë që mëras dru mo, jënë vetë të në jënë vetë dukune, thash, nuk e di thash, pas ata rrimë nuk di se si ndodhë. Dimën i fort, dimën i shtirë edhe ka fillu tash. Veç njoftimit për reduktime, KEDC ka kërkuar që të kursehet energjia elektrike në përdorimin e formave alternative për ngrohje, derisa për ditët në vijim, sipas KEDC, do të veprohet sipas rekomandimeve të Kostit. Aktivistët e Partisë Socialdemokrate kanë mbajtur një aksion para objektit të KEDC-it, ku kanë shpërndar kartmoneda false dhe vendosur një pankartë rreth 20 milionshit të ndarë nga buxheti Kosovës për te i kalimin e krizës energjetike në vend. Molliqej ka thënë se vite më parë është bërë krim, kur është shitur rjeti dhe distribucioni Kosovës në vlerë prej 26.3 milion eurosh, ndërsa tani, qeveria po e mbështet krimin dhe po e përsërit atë. Fas të mbushur me nga 500 euro kopje, aktivistë të PSD-s po tentojnë të fusin brenda kompanisë KEDC. Por nuk po lejohen nga pjestarët e policisë që ta zhvillojnë aksionin si që këshin planifikuar. Kështu, ata vendosën që t'i shpërndanin ato në hyrje të kësaj kompanije, si pak nërsi e vendimit të qeverisë për 20 milion shenendarë për energjinë elektrike. Qeveria Kosovës kanë zërë një vendim, e cila do të ndaj 20 milion euro kekut, dhe si që dini shmimi që vlehet nga kesko në kek, është rrëth 30 euro për megavat, dhe shesim dikun rrëth 10. Qytetarë do të apagujnë dy herë këtë energji elektrike. Molliqaj thot se qeveria po i lufton sindikatat dhe nuk po i mbështit punëtorët, por kapitalin privat. Kjo qeveri në njërë në anë i lufton sindikatat, në anën tjetër nuk i mbështit punëtorët, dhe në anën tjetër atë rritjen 10% që po e thët gjithë dit, është rritje atyre që kanë shumë. Qeveria e Kosovës ditë më parë kishtë ndarë 20 milion euro për kekun për të mbështetur në të kalimin e krizës energjetike. Për derisa, sot KEDC ka njoftuar se nga nesër, në të gjithë Kosovën do të fillojnë reduktimet e energjisë.
Një defekt në orë rrymë bëri që të digjet shkolla e futbolit të Rilindja. Uthecit e kësaj shkolle thonë se kjo shkaktoi mijëra euro dëme materiale. Nga keci thonë se nuk kanë marrë ndonjë njoftim. Pak minuta pasi futbolistët përfunduan stërvitjet, një zjarr kaploi shkollën e futbollit Rilindja në kryeqytet. Përfaqësues të klubit thonë se zjarri u shkaktua nga orët e rrymës. Nga ky zjarr pati dëme të mëdha materiale. Dëmet janë shumë të mëdha, të kundër 10-15.000 euro, që ka pas janë komplet zhveshtoret edhe pajisjet që kemi pas në zhveshtore edhe jashtë zhveshtore do të në kolum. Maloku thot se për fat të mirë në ato momente nuk ishte nxënës në zhveshtore. Domet është kulmi, janë në muret e zhveshtore, pasi që është e komplet me dru, e ndërtume, edhe pajisit kemi kariga, që kemi pas një numër të 400 kariga që kemi pas në kulmin, kemi qenë duke pritë për me ndërtu disa ulëse, për shikus, ato nga kanë dëmtu, edhe kemi dëmtim të topa. Ndërkohë nga Kets kanë thënë se nuk kanë ndonjë informat për rastin e fjalë dhe me të pasur ndonjë kërkesë e dërgojnë ekipën profesionale dhe e përpilojnë raportin në bazë të gjeturave. Një ditë pas aksionit Brezovica i organizuar nga Prokuroria Themelore e Ferizet, së bashku me Policinë e Krimeve Ekonomike dhe Korrupsion, ku arrestuan 10 persona, në mesin e tyre ish kryetari shtërpcës Bratislav Nikolić. Sot kanë dalë para gjykatës me që Prokuroria Themelore ka kërkuar që ndaj tyre të merret masa e paraburgimit për 48 orë. Si pas Prokurorisë Themelore të Ferizet, ish kryetari Nikolić dhe zyrtarët e lartë të komunës dyshohen për keq përdorim të detyrës zyrtare, marje dhe dhënje të rushvetit, ndërsa si pas dosjes e hetimeve që ka siguruar gazeta online Insideri, pretendimet e prokurorisë janë se një kompani në të cilën është aksionar publicisti Veton Suroi dhe Genian Sulo nga Shqipëria, u dhanë 410.000 euro në kompenzim për leje ndërtimi në Brezovicë. Një ditë pas aksionit Brezovica, prokuroria ka kërkuar masën e paraburgimit për 48 orë ndaj 10 arrestuarve të cilët sot kanë dalë para gjykatës themelore në Ferizaj. Në këtë rast u arrestua ish kryetari komunës së Shtërpcës Bratislav Nikolić, i cili sipas prokurorisë themelore të Ferizaj dyshohet për keqpërdorim të detyrës zyrtare për lëshimin e lejeve të ndërtimeve në malet e Sharrit. Ai dyshohet se këto leje i kishte dhënë në kompenzim të dhuratave duke marrë para gjatë mandatit të tij si kryetari i shtërpcës nga viti 2014 deri në tetor të vitit 2018. Pretendimet e prokurorisë janë ndaj një kompanie prej së cilës dyshohet se ish kryetari i shtërpcës Nikolić kishte marrë rishfet ku aksionar është publicisti Veton Suroi së bashku me drejtorin Gentian Sula nga Shqipëria. Suroi vite më parë kishte thënë se lejet i ka poseduar në mënyrë të lehtëshme për ndërtimet. Por, si pas dosjes e hetimeve të prokurorisë, dyshohet se kompania ku është aksionar Suroi, i kishte dhënë rishvet rreth 410.000 euro Bratislav Nikolićit për të mundësuar ndërtime të vilave në Brezovicë. Gjatë konferences së djeshme prokurori i rastit Rasti Maloku, bëri të ditur se shumica vilave janë të ndërtuara në mënyrë të palehtshme në atë pjesë. Vila që janë fare pa leje, por shumica e vikend shtëpizave si quhen janë të ndërtuara në mënyrë të kundërligjshme, në kundërshtim me ligjet që rregullojnë ndërtimin në parkun kombëtar Sharri, në këtë kontekst edhe në dikën zonën e Brezovicës. Në agjencinë e regjistrimit të bizneseve emri Surojit figuron në listën e aksionarëve të kësaj kompanie me 30%, derisa aksionari tjetër është Gentian Sula me 70% të aksioneve. Si pas komunikatës së prokurorisë, dyshohet se zyrtarët e lartë komunal nuk kishin marrë masa për të parandaluar ndërtimet e vilave në parkun kombëtar të Sharrit. Ata dyshohen edhe për marrje të rishfetit dhe keqpërdorim të detyrës zyrtare. Dje gjatë aksionit, policia Kosovës ka sekuestuar 61.000 euro, 8 vetura në vlerë prej 300.000 eurove, armë zjarri, telefona dhe aparate për prodhimin e kriptovalutave. Një ndër iniciativat më të komentuara të qeverisë Kurti vazhdon të mbetet vettingu në sistemin e drejtësisë. Është Bashkimi Evropian që disa herë ka shprehur dilema për këtë proces, përderisa për këtë shkak Ministria e Drejtësisë ka zhvilluar disa takime.
Përfaqësues të ministrisë kanë udhëtuar edhe në Bruksel me qëllim të tejkalimit të dallimeve që kanë. Dilemat e bashkimit evropian për procesin e vetingut fillimisht u shfaqën në raportin e progresit. Njëjtë u shpreh dhe shefi zyres së BE-s në Kosovë javë më parë në kuvend. Skepticizmin e BE-s për këtë çështje shfaqi edhe komisioneri për xherim Oliver Varhelli në Bruksel. Përkundër kësaj, Ministria e Drejtësisë ka intensifikuar takimet me zyrtar të BE-s për koordinim të reformës së vetingut. Ne objektiva pajtohemi, do të thotë kemi objektiva të përbashkëta, kemi qëllimin e përbashkët në rritje të në forcim të mekanizmave, rritje të llogaridhënies, mirë po që ende duhet të diskutojmë për metodën se si duhet t'ja bëjmë. Ishim në Bruksel, këtë diskutuam në detaje. Tashmë si pas nimonit, puna e grupit punues po vazhdon me ndryshimet ligjore dhe ndryshimet në amandamentet kushtetuese. Nga shoqëria civile kërkojnë koordinim me BE-n në mënyrë që vetingu të marrë rrugën e duhur. Ka nevojë për një veting, por për një veting i cili duhet të jetë jashtëzakonisht tepër i kujdesshëm, sepse vetingu është një proces i mundimshëm, një proces i gjatë, një proces i cili mund të arrënoj tërsisht gjithë sistemin e drejtësisë, por vajti në rrugë të gabuar. Ministria e Drejtësisë ka planifikuar që vetingun ta nisë me ndryshime kushtetuese, e nëse një gjë e tillë nuk bëhet për shkak të unitetit politik, atëherë synohet opsioni me ndryshimet ligjore. Pikërisht, kjo reforme vetingut ishte nisje e një beteje që nisi në distancë ndërmjet prokurorisë dhe ministrive e qeverisë e Kosovës. Përplasjet në distancë vazhduan pothuajse çdo javë me komunikata e postime në rrjetet sociale. Kronika në vazhdim si e holsi. Ishte një aksion i realizuar në Shtërpës për ndërtimet në Brezovicë. Kjo u bë shkas për një tjetër përplasje ndërmjet prokurorisë dhe qeverisë e Kosovës. Një postim në Facebook nga ministri brendshëm Gjelal Sveshla, i cili kishte shkruar se po godasin krimin dhe korrupsionin, nxiti reagimin e prokurorit të shtetit. Ata i kërkuan ministrit që të mos përzihet në kompetencat e prokurorive, sepse janë pushtete të ndara. Ndaj këtyre reagoi ministri i Drejtësisë Albulena Haxhiu, e cila komunikatën e prokurorit të shtetit e vlerësoi të papranueshme. Madje tha se reagime të ngjashme kishte edhe në Beograd. Kjo përplasje është vetëm vazhdimësi e një beteje që ka nisur që një kohë të gjatë ndërmjet prokurorisë e Këshillit Prokurorial me qeverinë në përgjithësi e Ministrinë e Drejtësisë në veçanti. Gjithçka nisi nga procesi vetingut, vazhdoi me publikimin e disa përgjimeve ku ishin të përfshirë prokurorë e ushtuan pas rekomandimeve nga Komisioni Venecias për ndryshimin e ligjit për Këshillin Prokurorial. Madje këta të fundit, po bojkotojnë se cilën tryez ku marrin pjesë për fatësues të Ministrisë e Drejtësisë. Për Rehat Miftaraj nga Instituti i Kosovës për Drejtësi, përplasjet e djeshme përmbajnë gjuhë të ashpër, duke ditur se pushtetet janë të ndara. Nëse morëm për bazë sistemin gjyqësor dhe sistemin prokurial, sistemi gjyqësor situhet shumë të pjekur dhe mund të themi ndoshta me integritet më të lartë se Këshilli Prokurial i Kosovës e pranojnë Ministrinë e Drejtësisë e pranojnë, mund të themi, politikën. Kemi një luftë në distancë mes pushtetit dhe sistemit prokurial, ku pothuajse në shumicën e rasteve pothuajse fajësia është 50-50. Pavarësisht këtyre debateve në distancë, Ministria e Drejtësisë ka insistuar se nuk do të heqë dorë nga vetingu e as nga iniciativat e tjera që kanë për qëllim reforma në sistemin e drejtësisë. Mërveshja në mes të Ministrisë e Drejtësisë dhe Mbretërisë e Danimarkës ishte çështje për të cilën raportoi Ministria e Drejtësisë Albulena Haxhiu pranë Komisionit për Legjislacion, Mandate, Imunitete, Rregulloren e Kuvendit dhe mbikëqyrjen e Agjencisë kundër Korrupsionit. Gjatë raportimit është bërë ditur se kjo mërveshje do të zgjasë 10 vjetë, ku edhe dënimit të burgosurve do të jetë po kaq vite, derisa për incidente të mundshme, përgjithësia do të bie mbi shtetin danez. Marveshja mes Kosovës dhe Danimarkës për lëshimin e qendrës korrektuese në Gjilan me 300 shtretër parashe që të zgjas 10 vjetë. Këto janë detajet që Ministria e Drejtësisë Albulena Haxhiu ka shpalosur pranë antarëve të komisionit. Haxhiu po ashtu bëri të ditur se kushti i vendosur nga Kosova është se të burgosurit nuk duhet të jenë të dënuar për terrorizëm e as me probleme mendore. Antari i Komisionit nga radhët e LDK-s, Driton Selmanaj, ka pyetur ministren Haxhiu se përse Kosova e ka shprehur gatishmërinë që të strehoj kriminel. Nëse kanë më aplikuar ligjet daneze,
apo flasim për delegim suverenitetit shtetit? Nëse po, cilë është baza ligjore e saj? A kemi informata cilë është shtetësia e këtyre kriminelëve që do të strehohen më sot? Ministri Haxhiu tha se kjo marrëveshje është trashëguar që nga qeverit e kaluara. Si pas saj, të burgosurit nuk do t'jenë të dënuar më shumë se 10 vjet dhe se për çdo rast të incidenteve, përgjegjësin do t'a marrë shteti danez. Do të vlejmë ligjet e Danimarkës. Në rast të ndodhjes së ndonjë incidenti në qendrën e paraburgimit në Gjilan, për çështje administrative është përgjegjësia e Danimarkës. Antari nga PDK, Hajdar Beqa, derisa në parim është shprehur jo kundër marrëveshjes, por që si pas ti, nga dhënja me qira e burgjeve, nuk mund të zhvillohet shteti. Nëse kishim fol që Danimarka ka po investon në Gjilan, në fabrik me 300 punëtor, nështë të akun pak ma dëshirushme për ne si antarë të komisionit. Për gjitha këto, Ministri Haxhiu ka thënë se të burgosurit do t'jenë me rrezik shmëri të mesme. Ajo tha se për këtë Kosova do të fitoj 15 milion euro në vit. Haxhiu tha se kostoja lëshimit me qiratë të kësaj qendre korrektuese është 5 milion euro. Ajo tha se drejtori dhe stafi do t'jenë danez, ndërka shërbimi korrektues do t'jetë kosovar. Shërbimi sekret sërb BIA ka marrë në pyetje gazetarin Adriatik Kelmendi, i cili ishte pjesëmarrës në forumin e 14 për drejtësinë tranzicionale në vendet post-Jugoslave në Beograd. Me këtë rast, ky intervistim nga ky shërbim sërb ka pasur reagime të shumta në Kosovë. Shembull, se si presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić minon lirinë e lëvizjes për qytetarët e Kosovës, ka thënë Blerim Vela, shefi kabinetit të presidentes Osmani. Shërbimi sekret serb BIA ka marrë në pyetje gazetarin Adriatik Elmendi, i cili ishte pjesëmarrës në forumin e 14 për drejtësinë tranzicionale në vendet post-Jugoslave në Beograd. Për këtë ka reaguar jeti i pajtimit Komra, i cili ka bërë thirrje BIA serbe që të ndërpres veprimet e bisedave informative ndaj Kelmendit, i cili merret në pyetje sa herë që shkon në Serbi. Në reagimin e Komras të nënshkruar nga aktivistja serbe për të drejtat e njeriut Natasha Kandić, thuhet se me sjelljet e tilla BIA vërteton se është fjala për një institucion plotësisht të çoroditur, gjysmë privat që vazhdon të sillen ndaj qytetarëve të Kosovës, me dyshime e poshtërimit të dinjitetit themelor njerëzor si në vitet 80-ta e 90-ta. Komra ka bërë të ditur se për këtë gjë do të informohen liderët e dialogut Beograd-Prishtinë. Edhe kryetari i Kuvendit të Kosovës, Glauko Njufca, ka reaguar duke thënë se gjatë kohës së Miloševićit, këto i quanin biseda informative, vërtet e trisht dhe papranueshme. Hiç më larg se dje Vučić edhe një herë na bëri ftesë për pjesëmarrje në Ballkanin e Hapur, duke shtuar se Serbia do të jetë shtëpi e dytë për shqiptarët. Ky është Ballkani i Hapur, i 24 orëve të fundit që po tentohet të na shitet si fqinjësi e mirë, ka shkruar krye parlamentari Konjufca. Ai gjithashtu ka kritikuar Serbinë duke shtuar se gjykata e apelit në Beograd ka quajtur të liçshëm përdorimin e termit shovinist e ofendues për shqiptarët, duke rrëzuar padinë ngritur ndaj ministrit të brendshëm Vulin nga Këshilli Kombëtar Shqiptar. Serbia udhëhiqet nga figura politike të cilat i mohojnë masakrat që vetë i ka kryer në Kosovë. Edhe Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës ka reaguar. Në reagim thuhet se kanë pranuar me shqetësim raportimin e gazetarit kosovar Adriatik Elmendi për marrjen e pyetje nga ana e BIA serbe në vizitën e tij të fundit në Beograd. Sipas Elmendit, në fakt ai është përballur me një sjellje të tillë të autoriteteve serbe, se cilën herë që i ka rënë të udhëtoj në Serbi tash një kohë. Kelmendit janë kërkuar sqarime për pozicionet e tij publike. AGK-ja e konsideron të papranueshme një sjellje të tij ndaj një gazetari dhe aktivisti për pajtim rajonal. Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës e fton Bashkimin Evropian që të reagojë për këtë sjellje që e minon mendimin e lirë dhe procesin e pajtimit në rajon. Këshilli Gjyqësor i Kosovës ka kërkuar ndryshimin e ligjit për përgjegjësinë disiplinore. Sipas këtij institucioni, ata nuk mund të iniciojnë rast për ndonjë gjyqtar pa marrë rekomendimin e autoriteteve përkatëse. Megjithatë, me këtë nuk janë pajtuar antarët e Komisionit për të Drejtat e Njeriut, ku thanë se në rastet kur janë marrë vendime skandaloze ndaj nga ndonjë gjyqtar, nuk ka pasur reagim publik nga Këshilli Gjyqësor i Kosovës. E pashpresë mbetet Kosova se në një periudhë të afër do të ndodhë liberalizimi i vizave. Sipas një diplomati të Bashkimit Evropian, kjo vjen si pasojë përvojës së keqe me Shqipërinë dhe Gjorgjinë, ku pas heqjes së regjimit të vizave në Bashkimin Evropian, erdhën kriminel e ekstremist. Nga viti ardhshëm, presidencën e Bashkimit Evropian do ta ketë Franca, e cila njëherisht është një nga shtetet kundërshtuese për liberalizimin e vizave për kosovarët.
Gjeraqina Tuhina si e holsin nga Bruxelli. Përvoja e keqe me Shqiprin dhe Gjorgjin me rastin e liberalizimit të vizave po bëhet arsye përse qytetarve të Kosovës i u pamundsohet levizja e lirë në shtetet e Evropës perëndimore. Kështu e ka spjeguar problemin një diplomat evropian i cili duke arsuetuar hezitimin e shteteve që po blokojnë liberalizimin, nënvizon se dëshirohet fillimisht që të binden se nuk do të ketë problem e më pas të vendoset për liberalizim. Kur janë liberalizuar vizat për Shqiprin dhe Gjorgjin, Komisioni Evropian kishte thënë njëjtë si janë përmbushur të gjitha kushtet. Mirë po pas heqjes së vizave, patëm shumë njerëz që erdhën në vendet tona, përfshirë edhe kriminal dhe ekstremist. U keq përdor ky liberalizim. U nevojit një kohë gjatë që të zgjidhim këtë problem, tha ky diplomat. Franca ndryshe është ndër shtetet që bllokon liberalizimin e vizave për Kosovën. Ky shtet merr presidencën më 1 janar të vitit që vjen, andaj edhe është shpresuar se do shfrytëzohet ky pozicion i shtetit francez që të lëvizet në çështjen e regjimit të vizave. Presidenti francez Emmanuel Macron tashmë ka konfirmuar se gjatë presidencës 6 mujore do i përkushtohet Ballkanit Perëndimor dhe në këtë radhë ka paralajmëruar edhe organizimin e një konference për rajonin. Mirë po duke se çështja e vizave nuk do të jetë përfshirë në prioritetet e presidencës franceze që kanë të bëjnë me rajonin. Sipas fjalëve të një diplomati që ka biseduar me gazetarët në Bruksel, po punohet me autoritetet e Prishtinës që të zgjidhen të gjitha dilemat të cilat i kanë shtetet hezituese. Në rastin e Kosovës, duam së pari të bindemi se ka besim të plot me autoritetet, se nuk do kemi probleme e atëherë do të liberalizohen vizat. Ne po bashkëpunojmë dhe në një moment do të ndodhë liberalizimi, por ai moment nuk është tani, ka thënë ky diplomat. Komisioni për Integrim Evropiane kishte planifikuar që këtë të mërkur të kishte në raportim Ministrën e Punëve të Jashtme, Donika Gërvala. Por ky raportim u pamundsua shkaku i një udhtimi urgjent që i doli ministres, për çka pati kritika të ashpra nga deputetët opozitarë. E kishte përzgjedhur vetë datën 22 dhjetor për të raportuar para Komisionit për Integrime, por një udhtim urgjent që i doli ministrës së jashtme Donika Gërvala ja pamundsoi atë. Emailën po ja vlezoj çuçi ka ndërgu, nuk kemi çfarë lloj takimi, vetëm një udhtim urgjent. Me keqardhje më duhet t'ju njoftoj që për datën 22 dhjetor 2021 ministra jashtme ka të pamundur pjesëmarrje në Komisionin për Integrim Evropian. Një udhtim i natyrës urgjente ka ndryshuar komplet agjendën ditore për atë datë. Kjo nxiti reagimin e deputetëve opozitar që e quajtën papërgjegjësi të ministrës që sipas tyre nuk është hera e parë që ndodh. Ktu nisi edhe përplasja verbale mes deputetëve të pushtetit me ata opozitar. Pa asnjë informim e detajim, i del një takim urgjent, unë nuk mund ta quaj asgjë më shumë se sa mos përgjegjësi të zonjës Gërvala që të vi të raportoj për 16% të punës që ajo ka kryer sa i përket marrëveshjes së stabilizim asocimit. Vizita është anulu 24 orët e fundit, nëse nuk gabohem, nuk është anulu më herët, që do të thotë që asaj është dashur ti përgjigjet një ftese urgjente të pa planifikuar më herët, por që ka qenë shumë e rëndësishme që ti përgjigjet pozitivisht. Me që ke votuar si ministre, merë për si për dhe në të zakoni ti, në tjene të raportar. Kur ajo ka ku edhe s'ka takim urgjente? A nështë ka qenë dashur tjetë këtu, se ka një farë inisiative nga një kolegi ju një deputet, për të një një shtetë? Zotri Reqica e thatë, ju e keni votu, është ministre juja, ju bënë agendën, unë nuk bëjë agendën. Ministre ka zgjedhë vetë datën, vetë kohën, vetë orën, që jemi detyruar edhe na si komision me shkelë procedurat, sepse duhet është një afat kohor ligjor, kur duhet mosir mbledhjet e komisionit. Në këtë mbledhje, komisioni ka miratuar një varg projekt ligjesh, për çka pati kritika nga opozitarët që thanë se neglizhencën e 8 muajve po mundohet pushteti ta mbuloj për 2 javë. Filmi Zgjoj i regjisores nga Kosova Bler Tabasholli, i cili është frymzuar nga historia e vërtetë e Fahrie Hotit nga Krusha e Madhe, i cili fillon një biznes buqësor për të siguruar mbijetesën e familjes, ka hyrë në listën e ngushtë për nominimet Oscar. Ky nominim bën që për herë të parë Kosova të jetë pranishme me një film të metrazhit të gjatë në Oscar. Ekipi realizues i këtij filmi e cilëson si historik e këtë lajm, përderisa njësu e konsiderojnë edhe njohësit e kinematografisë. Kam të dashur me nis një punë me kret gratë Krushës. Qysh do më ikshiron si mi djalin tëm kur të kthehet? Nëse kthehet.
Filmi Zgjoj. Zgjoj kinematografin ndërkombëtare me historinë e Farie Hotit dhe grave nga Krusha, të cilat mbetën pa burra nga lufta të cilën e zhvilloi Serbia në Kosovë. Si nën e vetme me dy fëmijë, Faria nuk heq dorë asnjëherë për të mbijetuar me biznesin e saj, të cilin e krijoi pavarësisht paragjykimeve të rrethit. Kjo histori për herë të parë bëri që një film kosovar i metrazhi të gjatë të hyjë në listën e ngushtë për Oscar 2022. Gjithmonë u prit që ka gjasa edhe për Oscar. Normal që gjithmonë kemi pas atë frigen që apo hym në listën e ngusht apo jo, po mbrëm në erdhë lajmë i mirë që kemi hym në listën e ngusht. Ndërsa producenti i filmit të metrazhit të shkurtur Shok, i cili kishte arritur të hynte në listë të ngushtë në Oscar, thotë se filmi Zgjoj ka përkraje të madhe edhe nga Hollywoodi. Po shpresoj dhe po bizoj që në janar, ku edhe e bohen nominimet, të futet në peshe edhe të kemi për herë të parë një film të metrazhit gjatë nominuar për Oscar. Ceremonia e çmimeve Oscar do të mbahet më 27 mars. Ky ka qenë vetëm selektimi i parë, me datën diku 27 janar do të bëhet selektimi i dytë dhe diku ka fillimi i shkurtit do të kemi listën prej 5 filmave në këtë kategori dhe ne shpresojmë shumë që filmi Zgjoj të jetë edhe në peshë. Ky film është përzgjedhur mes 15 filmave ndërkombëtar për edicionin e 94 të çmimit Oscar. Krejt petin që pikra kirrit. Në Galerin Çahili në Prishtinë është hapur ekspozita e piktores Adriana Nimani Kutlovci me temën Ngjyrat dhe trajtat. Në këtë ekspozitë autoria ka prezantuar pikturat në pëlhur, pikturë digjitale, poster artistik e të tjera. Prodhimtaria sukses me gjatë viteve të fundit e piktores Adriana Nimani Kutlovci kulmoi me ekspozitën personale të artistës me emrin Ngjyrat dhe trajtat. Në këtë ekspozit prezentohen disa cikle themelore si piktura në pëlhur, piktura digitale, posteri artistik, grafika digitale dhe vizatimi. Këto punime i ka bërë rreth 3 vite, prej 2019 deri në 2021, gjatë kohës pandemis, janë cikli punimeve të vizatimeve, pikturave digitale, piktura në pëlhur, grafika digitale dhe posterat. Ekspozita financohet apo mbështetet nga Ministria e Kulturës, Rinit dhe Sporteve, falenderoj shumë, dhe falenderoj Galerin Çahili për mbështetjen dhe ndihmën që më keni dhënë për hapësirë të gjitha. Falenderoj shumë. Ju dëshiroj një natë të këndshme me punimet e mia, besoj që kanë më pëlqyer. Këtu kam paraqit ndjenjat e mia ekspresive gjatë izolimit. Pikturat e artistës në këtë ekspozitë të radhës kishin tematika personale, duke pasqyruar ndjenjat ekspresive të piktores përmes ngjyrave të shumta. Ngjyrat dhe trajtat do të qëndrojë e hapur deri më 11 janar 2022 në Galerin Çahili. Ndërkaq vitin e ardhshëm, ekspozita do të shfaqet në Tiranë dhe Berat. Në 24 orët e fundit, në Kosovë nuk është shënuar asnjë rast i vdekjes, derisa janë regjistruar 20 raste pozitive me COVID-19 nga gjithsej 1870 teste. Sipas njoftimit të fundit, numri total i rasteve aktive ka rënë në 322, ndërkaq që në të gjitha pikat kufitare tashmë gjenden ekipet mobile në të cilat mergëntarët mund t'i marrin vaksinat anti-COVID. Por jo të gjithë janë të interesuar ta marrin vaksinën. Kronika në vazhdim sjell detaje. Festat e fundvitit kanë planifikuar që t'i kalojnë në vendlindje. Qindra mërgimtar për mes pikës kufitare në Mirdar të mërkurën kanë hyrë në Kosovë. Por jo të gjithë prej tyre kanë qenë të vaksinuar me vaksina anti-Covid. Pse s'po vaksinuar? Pse, që shto ku vendos? Momentalisht. Kini marrë vaksina? Jo. As jo? Me teste veç. Me teste veç. A dremi marrë në Kosovë, na këtu kemi vaksina nga të ushë? Që kini të mira parë. Në të gjitha pikat kufitare, tashmë gjenden ekipet mobile në të cilat se cili person që hynë në Kosovë ka mundësi që të vaksinohet me vaksinat anti-Covid.
Ministria Shëndetësisë ka krijuar mundësi që të gjithë bashkëdhëtarët që për festat e fund vitit vinë në Kosovë, ta kenë mundësinë e vaksinimit me cilën do prej dozave që ata e kanë në rrallë për ta marrë. Do të ketë pra ekipe mobile të vaksinimit qoftë në aeroport ndërkombëtar Adem Jashari, në pikat e tjera kufitare. Disa mërgimtar kontaktojnë personalisht në Ministrinë e Shëndetësisë për të marrë informacione se si mund të shmangen vaksinimit. Ajo që na shqetëson paksa është që plot bashkëdhëtarët thrasin dhe shprehin interesim se si mund të hynë Kosovë pa u vaksinuar, por vetëm me test special. Por jo të gjithë mërgimtarët kanë hynë në vendin tonë pa vaksinë. Ka të atill që janë pajisur edhe me dozën e tretë. Po kemi vaksinat. Edhe tretën e kemi. Jeni vaksinuar që kjo anë Kosovë? Po. Tretë familja? Tretë familja, tretë. Qindra veturat të mërgimtarve kanë arritur të mërkurën në Kosovë. Fluksi i qytetarëve të cilët me vetura private pra mërgimtarëve po arrin në Kosovë duke të jetë mjaft i madh. Disa prej tyre janë vaksinuar me vaksina anti-Covid, disa të tjerë nuk janë vaksinuar për arsyet e tyre. Nga të gjitha mostrat e dërguara në Gjermani, asnjë rast nuk ka rezultuar pozitiv në variantin Omikron të koronavirusit. Këtë ka deklaruar Ministri Shëndetësisë Rifat Latifi në një intervistë ekskluzive në RTK. Ai ka folur edhe për menaxhimin e situatës pandemike, si dhe detyrat që ja ka dhënë vetes si drejtues i këtij sektori me shumë probleme. Ndjekim një pjesë të shkëputur nga intervista të realizuar nga gazetarja Jehona Zhitia, të cilën të plotu mund të ndiqni sonte në kuadër të magazinës Lajmet e fundit nga ora 23 në RTK. Do të ishte fatkeqësi e madhe nëse i lirojmë namazat tërësisht, edhe lirojmë, mendojmë se na s'kemi Omikron këtu dhe s'kemi smundjet Covid-it këtu. I kemi dërguar disa mostra në Gjermani, kur pritet të kthehen dhe mostrat që kanë nga 20 prej mujt, prej numrit prej dhëtorit, ne nuk e kemi asni Omikron. Kjo është lajm që unë kumë nësot ma zite. Do thot, janë këthy rezultatet e 20 mostrav që janë dërgu në Gjermani? Jo 20 mostrav, prej mostrave me 20 dhëtorit që kemi dërgu, nuk e kemi asni Omikron. Lajmë shumë mirë. Lajmë shumë mirë. Uroj ta përmbyllim kështu 2021 dhe ta nisim bare edhe 2022. Absolutisht, edhe ta nisim e vitin e ardhur. Nëse vaksinimi do të vazhdon të jetë arma kryesore dhe duhet ta kuptojnë qytetarët këtë sepse nuk kemi formë tjetër për ta luftuar Covidin. Unë mendoj se ministri Vitia, pamërsisht cilën ka qenë kurtin e apo kurtin e dy, edhe Ministria Shëndetësisë edhe Kosova, kanë bo më të mundshme që kanë mujtë me bo me mjetët që kanë pas, me informatat që kanë pas avrë vetët. Prandaj, unë nuk kam tjetër komend, po se ata kanë bo më të mundshme që kanë mujtë me bo. Medreseja Alauddin ka shënuar sot 70 vjetorin e themelimit. Kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, e kryetari Bashkisë Islame Naim Tërnava, thanë se Medreseja Prishtinës përveç tjerash kontriboi edhe në luftën qelerimtare të Kosovës. Medreseja Alauddin ka shënuar 70 vjetorin e themelimit të saj në manifestimin e organizuar nga Bashkësia Islame e Kosovës. Kryeministri Kurti theksoi se kjo medrese për vite të tëra kontriboi në jetën akademike të Kosovës, por edhe në liri e pavarësi të vendit. Vetëm gjatë luftës fundit 1999 në Kosovë, 87 medresant i bashkuan ushtrisë që i ndarë të Kosovës, për e cilëve 14 raundë shmurë, status ky aq i lefdruar në besimin në Islam. Me gjithë se Islami erdhe si komponente osmanizimit të këtyre treve balkanike, Shqiptarët gjetën rrugë autentike për ta pranuar këtë fe, duke përshtatur atë me kulturën dhe traditat e tyre. Edhe myftiu i Kosovës në Naim Tërnava tha se kontributi i medreses është vërejtur edhe në luftën e fundit në Kosovë, ku dhjetra medresant ju bashkuan UÇK-s. Medaljen hap të ushtrisë shqiptare të Kosovës, dhe shpërthimi të luftës frontale në Kosovë, me ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe forcave ushtara popullisore, paramilitarëve dhe bandave serbe, medresen do të gjenë me shumë aktivistë të saj, të vrahur, të përgosur dhe të vrahur, nga dora serbe, për shkak të aktivitetëve të tyre shumë dimensionale. Veç Kurtit, në 70 vjetorin e themelimit të medresese Alauddin, mori pjesë edhe kryetari Prishtinës Përparim Rama e disa deputet të kuvendit të Kosovës.
Kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Zoran Zaev, ka dorëzuar dorëheqje nga ky post në Kuvendin e Maqedonisë së Veriut. Ky vendim i Zaev ka ardhur pas rezultateve të zgjedhjeve të tetorit në Maqedoninë e Veriut, ku LSDM doli dobët. Zoran Zaev dorëzoi sot pasdite në Kuvend dorëheqjen e tij nga posti Kryeministrit të Maqedonisë së Veriut. Në letrën dërguar kreut të Kuvendit të Talat Xhaferi, Zaev ka thënë se këtë vendim e ka marrë pas humbjes së partisë së tij në zgjedhjet lokale që u zhvilluan në tetor të këtij viti. Me dorëheqjen time marr përgjegjësi dhe jap shembull për detyrën qytetare të liderëve të ardhshëm, por jap edhe një kontribut tjetër në forcimin e kapaciteteve demokratike të shtetit, ka shkruar Zaev. Ku shtetuta përcakton se me dorëheqjen e kryeministit e gjithë qeveria shkon në dorëheqje, Kuvendi konstaton dorëheqjen e organit ekzekutiv dhe njofton presidentin për hapat e mëtejmë. Më herët, Zaev dha dorëheqje dhe nga pozita e kryetarit të partisë, ku në zgjedhje të brendshme u zgjodh Dimitar Kovacevski, kryetari Lidhjes Social-Demokrate. Sipas kushtetutës, presidenti i shtetit është i obliguar që në afat prej 10 ditëve të jap mandatin për formimin e qeverisë së re, partive që kanë shumicën në kuvend. Maqedonia e Veriut pritet të bëhet me qeveri të re ka mesi janarit të vitit që vjen. Të nderuar shikues, këto ishin të gjitha materialet që i përgatitëm për këtë edicion lajmësh. Ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Mirëmbrëmje.